Një grup shqiptarësh alpinist kanë sfiduar të ftohtin lartësinë dhe frikën në një nga majat më të larta. Tet alpinist kanë prekur nga afër aventurën për të ngjitur në majën e Malit të Bardhë në Francë. Pasi u nisën nga lartësia prej 2200 metrash, 6 prej tyre kanë vazhduar rrugën në përshkëmbi për të arritur në pikën më të lartë prej 4808 metrash. E vetmja ndalesë për ta ishte niveli 3800 metra, mandej rruga kthej në një aventurë të rrezikshme e favorizuar nga bora, akulli dhe mungesa oksigjenit. Të vetmit që nuk kanë mundur të shkelin në majën prej thuajse 5000 metrash mbi nivelin e detit ishin dy alpinistët, Jim Begeja dhe Aleksandër Bojaxhi, për shkak të problemeve në këmbë. Ndërsa miriu i grupit fatlum ishte 15-vjeçari Mateo Begeja. Pas ngjitjes spektakolare në Himalaja ku një grup alpinistësh shqiptar ngritën flamurin kuqezi, kjo është hera e dytë që sportistët tan marrin një iniciativë të tillë, por sigurisht jo e fundit.